Qytetarët e Maqedonisë së Veriut janë konfuz në atë se ato të udhëtojnë diku larg vendit për pushime verore. Ata thanë se frika ndaj koronavirusit dhe gjendja e rënduar financiare gjatë periudhës së pandemisë janë arsyet kryesore të cilat e pamundsojnë shkuarje në pushime. Madje sipas tyre si problem kyç është edhe mbyllja e kufive. Ne kemi marrë para 3 javë. Kemi marrë nga Belgjika, në Maqedoni. Po gjendja shumë e keqe këtu. Po marë parasysh, kemi pas me shku në deti, s'kena mundësi me shkuje, se s'puna lënë kufit i kanë bjullën tonë, po drejtën me ta thonë, në thonë ma vështirën, ka Kosova kena pas pak ma mirë, ma se. Pa ja, i devre do na mua. Unë shkoj regullisht, për këtë vit, për arsye shëndetësore, nuk mund të shkoj e kam të ndaluar nga sëmundja ime, jo nga koronavirusi. Ta themi të drejtën, problemi që ndron të kategoria e ullët, 80% tek ne janë klasë me të ardhurat të ullëta dhe nuk mund të ullëtojnë. Këtë herë du të qëndroj në shtëpi, së pari arsye është koronavirusi dhe e dyta është gjendja financiare e rënduar këtë muaj. Paj, përveç se dimre, se di, pak si shtirë është, ishe, me këtë koronën, ku me di. Shumë. Që këtë 3-4 muaj, beson që s'ka njerëzit as ku, qish me shku. Shumë dobët, vallaj. Nga ana tjetër, agjenci turistike vendore shprehen të pakënaqur përsa i përket interesit të qytetarëve për pushime. Ata thonë se në krahasim me vitet e kaluara, këtë vit interesi është dukshëm i ullët, edhe pse vendet turistike ofrojnë protokoll të veçantë për mbrojtje nga virusi COVID-19. Sërisht frika e njerëzve në veçanti gjendja financiare e dobët u avështirëson qytetarëve shkuarje në pushime. Nuk llogaritet vitet e tjera me këtë vetë për shkak kësaj epidemisë. Mirë për tashtë mas gjedhje e knej, dhe me thonë që një dy ditë kanë fillu, dhe me thonë interesimin është pak ma i mësë se sa para zgjedhje. Është problemi ma i mëdhë është për shkak të Kosovës që na për në kërkon teste, dhe me thonë për me kaluat të testet të epidemisë. Mirë për një zgjidhje e kanë bërë për shkak se tranzit në qëpë se kalon na për Kosovë, mundet me një listë në japin me emna e mbjemna, në atë listën. Destinacion maj madhë është Shëngjini, Velepoja edhe këto pjesa e jugut, me thonë Vlorë e Sarandë. Me thonë gjendja financiare këtu ka dominon shumë se shumë pjesa që ka në rëthën neve dhe ka udhëtarë që i kemi na, klientët tonë, janë shumë ekonomikisht ma dobë. Në rrasë jemi në kohë ende pandemije, përsëri ende kanë frikë populatat të uftojnë jashtë vendeve tyre, përveç për momentin me Shqiprin që është hapër kufiri, kanë interesim të vogël, po si zakonisht Ohri dhe Struga kanë interesim pak kogja ma tepër, për vikende sidomos, edhe kjo është për momentin, tash interesimi është i dobët. Krahasim me vitet e kaluara është shumë i dobët. Gjendja financiare lunë tepër rol në aspektin e gjithandej, do me thonë. Agjenci turistike shpresojnë që tash pas kalimit të zgjedhjeve të rritet interesi qytetarëve për pushime.